A e din që martesa e hershme kurrë nuk është zgjidhje? Është si me ta marrë jetën para kohe. Çdo vajzë ka të drejtë për një fëmijëri të mbushur me të qeshura, me arsimim, me rritje, me zhvillim, me shoqëri. Martesa e hershme e ndërpret këtë dhe i jep vajzave një përgjegjësi dhe role për të cilat ato nuk janë ende gati. Përveç tjerash, martesa e hershme rrezikon shtatzaninë e hershme, e cila vjen me shumë komplikime gjatë shtatzanisë dhe lindjes në shumë raste, rrezikon dhunë në familje dhe gjithashtu e shkakton ndërprerjen e arsimimit që pastaj të lën ty në të ardhmen pa punë, pa karrierë, t'i ndërpren andrat, nuk ke mundësi me pas të ardhura për fëmijën tënd, me u kujdes edhe për veten edhe për familjen që e krijon dhe gjithashtu rrezikon ta kesh një martesë jo të suksesshme. Prandaj, mos i ndërprit andrat e tua, mos u marto herët, arsimohu, kënaqu dhe pastaj do të jesh më e pjekur dhe më e gatshme të hysh në martesë, të jesh nënë dhe do të kesh një martesë më të suksesshme definitivisht.